Po si do të ringrihet, sepse vazhdimisht edhe në për rrjetet sociale, edhe në për artikulime, kemi dëgjuar që prap vazhdojnë të thonë edhe analistë të njohur që vetëm shpresë mbetet zoti Berisha, ndërkohë që zoti Berisha nuk ishte vul, nuk ishte fonde, komisioner, prandaj u arrit deri këtu, për çarja mund të risillet në skenë lufta sërish brenda Partisë Demokratike, kush ishte shumica, kush ishte pakica, ne morëm më shumë, ju morët më pak. Ka një dëgjo, sa një Berisha në qofë se ka dignitet njërzor, stok politikani, duhet të japim me një herë dorëheqje. Është shkaktari kryesor kësaj katastrofe që po pson Partia Demokratike dhe opozita në Shqipëri. Por jo vetëm opozita dhe Partia Demokratike, por një pjesë e madhe e qytetarëve shqiptarë. Sepse opozita në Shqipëri është institucion numër 2 pas qeverisë. Qeveria e shefet vetën tek opozita. Në qoftë se opozita nuk është një forcë e madhe rekreative, një fort e madhe e vlerave qytetare që përfaqëson ashtin e këtij vendi, do ta ketë pamundur të kemi një qeverisje korrekte e cila është e përqendruar tek hallet dhe problemet e qytetarëve shqiptar. Prandaj nuk është nevojë vetëm e demokratëve ringritja opozitës. Është nevojë e gjithë qytetarëve shqiptar dhe këtë duhet ta kuptojë i madh populli të tërë. Prandaj nuk duhet minosur edhe media, edhe gazetarë duhet i thrasin mendjen. Nuk duhet minosur procesi i ringritjes së opozitës shqiptare. Është një vlerë e madhe kombëtare dhe si një tillë duhet të përkrahet dhe duhet të japim Qezarit atë që i takon. Ne, të gjithë ata që kemi një bindje të djathtë, dimë të ndajmë kontributin nga ide. Të respektojmë për kontributin që ne lëmë në historinë shqiptare dhe në historinë e Partisë Demokratike, por po, ka ardhur fundi juaj, nuk keni më mbështetjen e qytetarëve shqiptarë dhe për më tepër nuk keni mbështetjen më as të demokratëve. Çdo lider politik i cili pason një humbje të tillë, humbje më dramatike që nga 92-shi, duhet të rrihet në shtëpi dhe t'i hapin rrugën fluksëve të reja qytetare, intelektualëve të rinj, njerëzve që nuk kanë vjedhur, njerëzve që nuk kanë kosto morale. Kjo është një ngritje opozitës shqiptare. Ata që nuk e kuptojnë, po e minosin këtë proces.